Organet e rendit luajnë ping-pong se kush do të nisë hetim për të zbuluar të vërtetën me blerjen e softverit për gjoba në komunikacion që e ka bërë sekretari gjeneral i qeverisë Dragi Rashkoskin. Prokuroria për ndjekje të krimit organizuar dhe korrupsionit, prej që Ministria e Brendshme dhe Drejtoria për Polici Financiare të veproj për hapjen e lëndës kundër tij. Nëse institucionet, qëllimi i punësve të cilave është zbulimi i krimeve dhe autorët e tyre nuk veprojnë në përputhje me kompetencat e tyre, atëherë prokuroria do të veprojë. Domethënë prokurori publik do të marrë çdo veprim të nevojshëm për zbulimin e krimit dhe zbulimin dhe ndjekjen penale të autorit, për të cilën Ministria e Brendshme dhe Policia Financiare janë të autorizuara me ligj. Rashkoski për momentin është sekretari i kabinetit të kryeministrit Zoran Zaev. Ky i fundit ka dëgjuar për këto hedhje topi mes institucioneve, por thotë se procedura është ligjore. Pres cili do t'jovë nga institucionet kompetente të bëj kontrol. Këto janë Komisioni Shqetror për Parandalim të Korrupsionit, Prokuroria. Lexova sot se një nga prokurorit publike drejton ka Ministria Punve të Mrençme që të bëj hetim. Lirish le të vinë dhe të bëjnë hetim, sepse unë personalisht kam kontroluar dhe procedura tërësisht është bërë si pas e ligjit dhe është prokuruar software si pas konkurences. Ndërkohë antikorrupsioni pret përgjigje nga institucionet për lëndën që tashmë e ka hapur. Opozita akuzon përqasje selektive të prokurisë publike, e cila tani për tani nuk ka ngritur procedurë për blerjen e kontestueshme të softuerit. Më konkretisht bëhet fjalë për software për detektim dhe ndëshkim të shkeljeve në komunikacion, që e ka blerë Rashkoskin në kohën kur ishte sekretar gjeneral i qeverisë.